Un kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Genc Pollo. Zotë Pollo, përshëndetje, faleminderit që erdhët në zona 0. E di që është një moment shumë i rëndësishëm ky, do ta komentojmë bashkë, por doja pa nisur fjalën presidentit Erdogan që mos e ndërpresim fjalën. Një koment juaj deri në momentin, cili është duke kë vizitë? O, kjo është një vizitë organizuar me madhështi të papar nga qeveria shqiptare. Tregon marrëdhënie të mira me Turqinë. Ky është aspekti pozitiv, por ka dhe një aspekt të pashëndetshëm i cili, me gjithë respektin për kryetarin e shtetit turk, lipset të debatohet. Do ta debatojmë atë gjatë, po dëgjojmë edhe fjalën e presidentit Erdogan, i cili është duke bërë gati tashmë duke hyrë në sallë. Ka hyrë te dera kryesore, ju e njihni shumë mirë atë sallë, keni qenë për vite aty, por do dëgjojmë mesazhet që do i adresoj deputetëve, deputetët që në fakt nuk e di ju e ndoqët, pati prapë sërish përplasje. Lidhur me Partinë Demokratike, Komisionin e Rithemelimit, ku jeni pezulluar tashmë, do flasim dhe për të, po më rëndësi padyshim është ajo çfarë pritet sot presidenti Erdogan. Një mbështetje ju e that është një vizitë e kuruar shumë mirë dhe një lëvizje diplomatike, le të themi e zgjuar kjo nga ana Ramës ftesa. Po dyshim ftesa është bërë prej tij. Po të lëmë një anë aspektin e ndihmës. Po. Për tërmeti, për rindërtimin e shtëpive të dëmtuara, për cilën duhet të jemi falenderues ndaj çdo donatori, se edhe një vend i pasur kur i bie një fatkeqësi ka nevojë për ndihmë. Besoj që Rama e ka, jo me këtë vizitë, po e ka instrumentalizuar në disa mënyra të pashëndetshme për demokracinë shqiptare dhe për Shqipërinë evropiane marrëdhënien e tij personale me zotin Erdogan. Pse personale? Mendoj që nuk është thjesht marrëdhënie mes dy drejtues shtetesh, presidenti dhe kryeministri? Është patjetër e tillë, por nëse do dëgjoni çfarë tha ai sot apo çfarë ka thënë përpara, shikoni një dimension personal i cili krijohet në raporte të tilla ndërshtetërore. Është normal. Por mbetet në një kuadër i cili nuk kthehet në problem. Përpjekja për të ndikuar në proceset politike në Shqipëri, druaj se e kthen këtë një problem dhe thash me gjithë konsideratën, me gjithë vlerësimin si shumë të rëndësishme marrëdhënia e dy palëshe, apo dhe konsideratën përkatëse për kryetarin e shtetit turk, është e nevojshme që kjo të diskutohet. Natyrisht kjo nuk i fshin falënderimet thash dhe njëherë për ndihmën e dhënë, të cilat duhen vendosur në kuadrin e gjithë ndihmave që kemi marrë, pra duhet ruajtur edhe ato raporti. Por këto gjëra duhet diskutohen sepse kthehen problem. Nganjëherë mund të aplikohet, do ta sqarojmë këtë nëse do kemi kohë. Patjetër do kemi kohë, do ndjekim fjalën e presidentit Erdogan, do kthehemi për të analizuar.